Stina e nxehtë ndikon drejt për drejt në organizmin e njeriut. Duke qenë ekspozuar ndaj diellit, lëkura gjatë verës mund të pësojë dëmtime të ndryshme. Dermatologja Ermira Demiraj, që është njëkohësisht edhe doktoreshe shkencave mjekësore, liston disa nga këto problematika për mikrofonin e Adrianet. Sëmundjet e lëkurës ndikohen drejt për drejt nga stina e nxehtë për disa arsye, edhe sepse në fund të fundit këto temperatura janë shumë të larta dhe nuk kanë se si mos të ndikojnë të grupë popullatat e ndryshme, po edhe për vetë faktin sepse në verë lëkura shumë e ekspozuar ndaj, po themi, agjentëve atmosferik. Thjesht ajo dalja me rroba sa më të lehta ndikon që lëkura të ekspozohet ndaj temperaturave të larta. Janë disa sëmundje lëkure të cilat ndikohen drejt për drejt nga rrezet e diellit dhe në disa prej tyre dielli ka një impakt shumë negativ. Po më kryesoret janë ato që populli ose njerëzit tashmë e dinë, flitet për nishanet ose për kanceret e lëkurës. Në qoftë se një lëkurë që ka shumë nishane do të ekspozosh në rrezet e diellit pa kriter, sigurisht që do kishte efekte shumë negative. E njëjta gjë vlen edhe për kanceret e ndryshme të lëkurës. Prandaj ne themi gjithmonë që njerëzit duhet të kenë shumë kujdes, sidomos në këto stinat e nxehtë. Çfarë do thotë? Do thotë që evitojnë ekspozimin e gjatë, sidomos në ato orare kur dielli është edhe më i fortë. Nuk duhet të ekspozohen në orët kur dielli është shumë i fortë, pra nga ora 10 deri në orën po themi 4 të mbasdites, por gjithsesi edhe në këto orët e tjera, pra që nuk përfshin këtë kur rrezet e diellit janë më të forta, përsëri duhet keni kujdes maksimal që nuk kupton përdorimin e kremrave solar. Kremrat solar kanë faktorin mbrojtës, i mbrojnë nga veprimi i rrezeve të dëmshme të diellit në lëkurën e tyre. Këto kremra duhet jepen në bazë të tipit të lëkurës dhe nën përshkrimin e mjekut dhe që të mbulojnë të gjithë atë për të cilën ka nevojë patologjia e pacientit. Nga ana tjetër edhe përdorimi mjeteve të tjera mbrojtëse siç janë kapelet, syzet e diellit ka shumë rëndësi. E rëndësishme është sidomos këto masa të kien shumë më tepër parasysh për ato popullata që janë më të rrezikuara nga rrezet e diellit, pra që janë më të dobët. Të tillë janë fëmijët e vegjël apo dhe moshat e mëdha. Përveç se kremit solar, duhet përdorin dhe kremrat hidratus, me qenë se lëkura thahet shumë, dhe gjithashtu të pinë edhe shumë ujë, të konsumojnë shumë ujë gjatë gjithë ditës. Në qoftë se problemet janë akoma më serioze, kuptohet që duhet i drejtohen mjekut edhe për mjekim të mëtejshëm, jo vetëm për këto që vlen si masa mbrojtëse apo masa parandaluse. Përveç këtyre sëmundjeve në stinën e verës, problematike bëhen edhe disa sëmundje të tjera të cilat acarohen në këtë periudhë. E kam fjalën për infeksionet e ndryshme, infeksionet virusale, infeksionet bakteriale apo dhe infeksionet mikotike. Në stinën e verës, sidomos ne në rrethin e Durrësit që kemi dhe plazhin afër, kur dhe popullsia shtohet shumë, pra duke qenë që në vende të kufizuara siç është deti, kemi një përqendrim më të madh të popullsisë dhe mundësia që sëmundjet ngjitse të përhapen më shpejt është edhe më e madhe. Ne na vinë në praktikën e përditshme, na vinë shumë sidomos në këtë stin, fëmijë që kanë probleme infeksione lëkure, siç është për shembull impetigo kontagjioze. Impetigo hynë të grupi sëmundjeve me etiologji bakteriale, streptokoksike apo stafilokoksike, apo ka raste dhe të dyja bashkë, të cilat janë shumë të shpeshta të moshat, po themi, parashkollore, shkollore, dhe që janë shumë kontagjioze, pra mundësia që të përhapet nga një person, shumë e madhe. Në këto ditë, fluksi këtyre të sëmurve në fakt është rritur shumë. Jo vetëm këtu tek ne, po edhe tek që i drejtohen repartit të pediatrisë. Sëmundjet të tjera që ndikohen nga rrezet e diellit janë edhe infeksionet e ndryshme virusale, sepse dhe vetë ekspozimi në diell i favorizon, apo dhe infeksionet mikotike ose siç i njohin
populli, për shembull, fungi, këpurdhat. Sidomos në moshat e reja, vinë shumë persona tani, ndoshta edhe ato tani e kanë më shumë kujdesin që tregojnë, sepse smundja nuk është se përhapet vetëm verës, po ka raste që përhapet edhe dimrit, por siç duket ai ekspozimi para diellit i bën të ndërgjeshëm që duhet paraqiten te mjeku për t'i hequr si lezione kutane. Specialisti Ademiraj nuk përjashton mundësi në përhapje se infekcioneve, si nga kafshët e ndacake, ashtu edhe nga insektet që përhapen me shpejtësi gjatë kësaj periudhe. Infekcionet mikotike shpesh si burim infekcioni kanë kafshët e sëmura. Dhe normalisht në qoftë se një kafshë është ndacake, pra që nuk e ka kontrolluar askush për infekcione të ndryshme, qoftë edhe për këtë faktin, për burim infekcioni mikotike, ato janë një burim që duhet marret goxha parasysh. Dhe në fakt na vijnë fëmijë të vegjël që kanë infekcione mikotike, por që nuk është se kemi evidentuar ne se kush është burimi i infekcionit, një kafshë shtëpiake apo një kafshë që është endacake. Në stilën e verës vijnë shumë edhe po themi pacientë që kanë probleme edhe nga dermatitet alergjike të kontaktit, që do të thotë kontakti me lëndë të ndryshme sensibilizuese që mund të jenë barishte, mund të jenë qoftë edhe leshterikët apo algat e detit dhe japin goxha probleme që janë dermatite alergjike. Gjithashtu të shumta në veprimtarinë e përditshme janë edhe pickimet nga insektet e ndryshme, qoftë mushkoja, qoftë mizat e ndryshme, që si në stina e pranverës, stina e verës i favorizon, por edhe mund të gjenden kudo, edhe në rërën e plazhit. Rastet e shumta janë, do me thënë, urtikarjet papuloze, pickimet, që me gjithmonë janë bërë problem. Sezoni veror si rregull shton numrin e qytetarëve që preken nga sëmundjet e lëkurës, saktëson mjekja Ademiraj. Si rregull në stinat e verës, do me thënë, sëmundjet e lëkurës shtohen ndjeshëm, pra numri pacientëve që kërkojnë vizita mjekësore të dermatologu, apo dhe të mjekët e përgjithshëm, apo dhe të mjekët pediatër, gjithmonë në stinën e verës është më i madh, qoftë edhe sepse rritet fluksi i popullsisë edhe nga turistët që vijnë dhe për të frekuentuar plazhin, por në krahasim me muajt të tjerë të vitit gjithmonë është më e rritur. Edhe kjo për shkak të, siç e thash më përpara, të rritjes së numrit të fluksit të njerëzve që vinë në Durrës, por edhe për vetë faktin se për nga natyra lëkura, duke qenë më ekspozuar, normalisht që është më e predispozuar të hapi problemet gjatë kësaj stine. Temperaturat e larta sjellin dëme të pariparueshme për lëkurën, ndaj mjekët këshillojnë të tregohet kujdes gjatë kësaj stine.